të merr me ushtri një pacient që t'i jabë. Do më thonë edhe pa oksigen nuk më isha me mungup me ajrë. Shtetë pak për këtë situatë që ne e kemi. Klinika e pulmonologjisë i ka vendet e limituara. Dy ditë pasi erdhi nga Zvicra, ky mërgjimtar rezultoi pozitiv me COVID-19. E pasi u keqësua gjendja, ati ju desh të shtrihej në klinikën infektive, ku po qëndron tash e sa ditë. Unë jam i shtrim në spital nga e hetja, e kalum, që në jo. Problemi është nuk ka keqësu gjendja me koronavirusin. Dhe më në ditën e dytë që kom ardhë prej Zvicrës, më kanë lajmëru simptomat, kom shku e kom bërë testin dhe kom dollë pozitiv. E kena fillu me terapi kështu në banis, edhe mas një ove në keqësu gjendja. Do më thonë edhe pa oksigen nuk më isha me mungup me ajrë. Derisa i njëjti është penduar që nuk mori vaksinën anti-Covid, ka edhe një mesazh për të gjithë ata që ende nuk janë vaksinuar. Jo, fatkesisht jo. Nuk, sa nuk janë i vaksinuar? Po më thonë drejten si gjithë thrit njerën fillim ke panika që u i dheshin zërë më vaksinu, pi vaksinimit. Tana mo u stabilizu pak gjendja, si gjithë të rritë, edhe unë për jashtë, do më thonë zitër hajtë, qysh me thonë të elonë pak asë gjonë, edhe nuk jëmë vaksinu, po tashtë e kum kuptu edhe kum po efektin shka ka mujtë më ndodhë për një asë gjonë e jemja e vogël për shambull, për cilën nuk jëmë vaksinu. Pacientët janë shprehur të kënaqur me kujdesin e stafit mjekësor, mirë po jo edhe me kushtet në klinikë. Në infektiv jam që 6 ditë. Mas ditës të 7, këm pas dhimbje kuke dhe temperaturë, edhe këm mortu më kanë pranu, ta është sëtë veç për dalë për këtu. Së dje dalë, do më thanë ke dalë negativ? Po. Qëfar simptoma ke pas edhe atë ka mundushëm? Pa simptoma dhe gjithave që mas shumë të këm pas kuke, do më në dhimbje kuke dhe temperaturë. E këtu dy jam kanë pru këtu. Qysh e ke vazhdu trajtimin në asë që ke dalë pozitiv edhe qysh është trajtimin në klinikën infektive? Mirë, nuk muj me vanë ku diqka. Për saj përket stafit mjekësorë super vetëm pak pa pastërtia dhe krevetat janë katastrofë. Është të merë me vështri një pacient në qitë jagë. Për tirat të jemi të knaqën saj përket mjekësis në kanë këshyrë për tirat. S'ke mankesa, saj përket mjekve. Kom ardhë këto në Kosovë me 12, me 19 e kom bërë testin, jam dalë pozitiv. Prej cilit vend keni ardhë? Nga Londra. Qysh po ju trajtojnë këto në spital, qysh është trajtojnë? Shumë, është diçka ekstra. A jeni vaksinua apo? Po, dy vaksine AstraZeneca e kom ardhë. Dy vaksina, kur i keni marrë? I kom marrë një në mars, një e kom marrë që 2 mujë. Rritja e rasteve me COVID-19 ka ndikuar që të rëndohet gjendja në klinikat e qendrës klinike universitare të Kosovës, ku po trajtohen të infektuarit. Klinika infektive ka një kapacitet për 120 shtretën, që do me thonë që këto janë shtretën pak për këtë situatë që ne e kemi, por janë hapur edhe 3 vendet të spitalizimit në COVID-2, COVID-3. Të ashtim në kuadrët të SHSUK-ës. Ne këto 3 javët e fundit i kemi gjithsej 25.000 pacient, 25.000 qytetarë të vendit tonë të cilët janë infektuar, që i bie që është 1/4 e qytetarëve të infektuar, 1/4 e të gjithë të infekturve pesë ka fillu pandemija. Pra, këto ditët e fundit, sidomos 3 javët e fundit, kemi numër shumë të madh të infektimeve në popullat dhe rrjedhimisht kemi një dyndje të pacientëve me kërkesë për të ushtruar. Infektologu Vishaj ka treguar edhe se çka ndikoi në rritjen e numrit të infektuarve në këto shifra alarmante.
prania e variantit Delta, e cili është një virus, një forme koronavirusit, e cila ka mundësi të përhapet jashtëzakonisht shumë. Dhe dalja në skin, kisha më thonë, e variantit Delta, ka rrit mundësinë e përhapjes shumë më të madhe, kjo është në dy ka qenë ardhja e një numri shumë të madhë të mërgatës sonë. Ndoshta një e treta popullatës së Kosovës dihet jetën në vendet perëndimore, ku në ato vende veç ka filluar të jetë pranishme varianti Delta. Edhe në tre si duket masat kundër epidemike të ndërmarrura nuk kanë qenë ato më adekuatet, sepse ka qenë një, kisha me thonë, një lirimi tepër i masave, dhe kjo ka qenë në këtë situatë çfarë jemi nasat. E një gjendje jo më e lehtë është edhe në klinikën e pulmologjisë, ku tani me të gjitha vendet janë të mbushura e kapacitetet janë të limituara. Na si që dimë se klinika e pulmologjisë i ka vendet e limituara dhe për ato vende që janë tash në klinikën e pulmologjisë zbashku edhe me vendet e klinikës dermatologjisë, dikon kemi rreth 90 vende, dihet se vendet i kemi të limituara, por për ata pacientë kushtet mendoj se janë të mira, për shkak se pjesa e pulmologjisë tash është e furnizuar me oksigjenin e lëngtë, do të thotë oksigjenin qendror. Në këtë klinikë, sipas ushtruesit të detyrës së drejtorit Musa Hoxha, ka mbetur i lirë vetëm edhe një vend. Klinika pulmologjisë, sa i përket trajtimit të pacientëve të cilët janë të shtuar me COVID-19, tashmë pas një përvoje gjatë të mirë të kësaj pandemie, mendojmë se në aspektin e trajtimit këta pacientë trajtohen në mënyrën më të mirë të mundshme, edhe duke parë në gjendjen e tyre në përgjithësi, e cila është, mund të themi, edhe pesatare dhe rënduar për shkak të nevojës e tyre të pjesës më të madhe, thuajës nga 89 pacientët që të kemë të shtuar dhe 85 janë me oksigjenoterapi. Të gjithë pacientët që të kemi në klinikën e pulmologjisë tash, të gjithë janë pacientë COVID pozitiv. E pacientët në këtë klinik ishin të gjithë me oksigjenoterapi, derisa vetëm njëri nga ta ishte në gjendje të flas. Ka marrë simptomat e para, temperaturë, ngërçim bark, fyty, vjellje, kryt dhe gjitha qëto. Për 3 ore kom prejt vetën që është COVID. Se kam kryp, për përmdo drejken, kam pi qajnë, një gotujt ftoft ma vonë, e vrejta që është në regullë dhe me nerjo me zëllu. Qysh për ju trajtojnë këto në spital? Shumë mirë. Këta e meritojnë, ka një buqet lullë gjdo motor, gjdo dit ka një buqet lullë është pak. Edhe paga si e marrë në shumë e vogën krasi me punën që kryjnë. Varianti indiani virusit COVID-19 i quajtur Delta nuk po i kursen as fëmijët. Pediatria klinikës e pediatrisë në QKUK, Rufadie Maqastena, ka thënë se janë shtuar rastet të rinjve të prekur me këtë variant të virusit. E madje, varianti i ri po prek edhe foshnjat. Po shiqon, krasim me vitin para prak për rastet me smundje COVID nga virusi SARS-CoV-2, në këtë vit kemi më tepër fëmijë të infektuar me këtë virus, edhe besohet se është kjo varianti tjetër që është Delta, i cili po përhapet me shpejtësi, edhe sidomos po prek edhe moshat pediatrike, moshat e fëmijëve, ku edhe ne kemi pas këtu të hospitalizuar mjaft mosha ndryshme, duke filluar prej moshës 3-4 muaj e deri te 5-16 vjet, fëmijë të atakuar me virusin SARS-CoV-2. Për më tepër, pediatria Maqastena ka dhënë detaje se si është gjendja e fëmijëve të prekur me COVID-19 dhe cilat janë simptomat e tyre. Te ne për momentin në reportin COVID i cili është i formuar pranë klinikës pediatrisë, janë 5 fëmijë të hospitalizuar, do më thonë të shtrirë në spital, dhe 2 prej tyre janë në oksigjenoterapi. Po simptoma kryesore janë të cilat më shpesht i paraqiten, edhe kose arsyeja pse paraqiten tek mjeku prind të sjellin fëmijët, janë më tepër se kanë temperaturë, kanë ethe, kanë vjellje herëherë, barkëqitje herëherë, kollitje ose shkurje hundësh,
këto janë thujse dhe simptomat të gripeve të zakonshme, por që të cilat po manifestuan me kozgjatje pak matë theksum, të cilat edhe përkundër në i terapie që tentojnë në shtëpi, ajo progredon me te për edhe arsye mendje prindi sjellin tek ne. Ajo lutet që kjo gjendje të mos përketsohet edhe më shumë dhe që valja e katërt e virusit të përfundoj me kaq raste. Dash Zoti mos paraqitet në një val tjetër ose në një val më e madhe, se do të gjenden hapësina të qendra klinike universitare, ka mjaft hapësina, besoj që do të i bëhet e mundur që çdo fëmiu, çdo të smuri, çdo të prekuri me infeksionin me virusin SARS-CoV-2 të hospitalizohet aty ku ka nevojë.